A ki lutjen? Bravo. Ne u lutëm jetë. Po dhe dyja s'ka nevojë, s'ka problem. Dëshnjepin është mirë, thëj, nëse do. Në emër t'Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjt. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullneta jote si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bim në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirplot Zoti me ty, e bekuar je me të gjitha gratë, i bekuar fryti i barkut tënd Jezus. Shenjta Mari, Nëna e Zotit, lute për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës sonë. I lumi Patër Luigi, lutu për ne. Patër Shtjefën Gjeçovit edhe gjithë atyre të cilët pushojnë në këto varreza shenjte për mëshirën tane, jepjau o Zot pushimin e pasosun. E një drita pa maru. Pushofshin në paqe. Ashtu qoftë. O Zot, At i mëshirshëm, që i jep kishës sate dëshmitarë të guximshëm të fesë. Ne të falenderojmë për jetën dhe flijimin e shërbëtorit tënd Patër Luigjit, që në kohë sprovash mbeti besnik deri në fund. Ti që e forcove me hirin tënd të mos mohojë Krishtin dhe të mos e le besimtarët e vet pa bari, na jep edhe neve qëndrueshmëri në fe, guxim në të vërtetën dhe dashni ndaj kishës sate. Nëpërmjet ndërmjetësimit të tij, forcoji familjet tona në besim, ruaje popullin tonë në paqë dhe na bëj dëshmitarë të Ungjillit me fjalë e me vepra. O Zot, nëse është në vullnetin tënd, na dhuro hirin që ta nderojmë një ditë edhe si shenjt të shpallur edhe pse ai është shenjt pranë Teje, e këta po ta kërkojmë nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Epja o Zot pushimin e pasosën. Pushofshin në paqë. Në emër të Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjt. Amen. Ju ndihmoftë gjithëve mesha shenjte për shumë mot. E di pak ftohtë. E keni pas ju jashtë, po edhe mrena po pak ftohtë, por ju shpërbleftë. Zoti e i lumi Patër Luigji u lutë për ne. Ky, a? Ky, a? Hajde. Ku jemi? Hanover, a?